Retorika ashpër e kryeministit Edi Rama në Bruxelles të njëjtën ka hasur në kundërshti të fort nga qeveria bullgare. Është Ministria e Punëve të Jashtme Bullgare, cila përmes një reagimi, fillimisht kujton se Bullgaria ka qenë gjithmonë mes vendeve antare të Bashkimit Evropian që ka mbështetur identitetin evropian të popullit shqiptar. Kjo çështje e Bullgarisë është një turp, deklaroi kryeministri Edi Rama. Pikërisht për këtë qëndrim, Ministria e Punëve të Jashtme Bullgare thot: "Nuk është hera e parë që ne dëgjojmë ofendime të rënda nga kryeqeverisë. Të tilla deklarime përmes një gjuhe të ulët nuk duhet të justifikohen në vazhdimsi, pasi nuk përmbajnë etikën e komunikimit evropian." Ne thuhet në vijim të deklaratës, presim nga kryeministri i Shqipërisë ta konsiderojë mënyrën e gjuhës së shprehur si një politikan në një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian. Qëndrimi i fshikullues ndaj Ramës nuk mbaron me kaq. Ministria e Punëve të Jashtme Bullgare jep kreut të qeverisë shqiptare një leksion se si duhet të shprehet. Në këto kushte, më shumë se çdo gjë tjetër, merr rëndësi dhe ne insistojmë për këtë në kontrollin që duhet të ketë në tonin e komunikimit. Ne kemi një të ardhme të përbashkët me të ardhmen e Shqipërisë. Politikanët një ditë mund të largohen. Kombet mbeten aty. Njerëzit tan kanë interesat përbashkëta dhe nuk duhet të futen në vorbullën e keq logjikuarit prej politikanëve. Dhe në fund të deklaratës bullgare, theksohet se është e papranueshme që marrëdhëniet mes dy vendeve të mbajnë peng nga qëndrimet e jashtëzakonshme të kryeministrit aktual shqiptar. Reagoi kryeministri Edi Rama, i cili thot: "Ministria e Punëve të Jashtme Bullgare ka një problem me mënyrën se si unë flas. Në rregull, unë kam një problem me mënyrën se si Bullgaria kërkon të zgjidhë çështjet bilaterale dhe në të përdorurit e procesit të zjerimit si një mjet pengmarrës për dy vende të NATO-s." Me qetësi miq, hiqni veton ose duroni me mua. Mendu tha që i kreu PDSH-s Maqedoninë e Veriut e njëjtën e paralajmëroi kryeministin Edi Rama që të jetë kujdesshëm në ato që thot për Bullgarinë. Unë më sa di histori, në kurs kemi pasur konflikte të hapura drejt për drejta me bullgarët dhe bullgarinë. Qëndrimet e bullgarëve dhe bullgarisë gjatë tonë historisë spaku nuk janë ndesh me shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Do të kemi shumë kujdes për shkak se kjo gjuhë zëvendëson problemin. Maqedonasit duhet të pranojnë atë që do të thotë Bullgaria. Nuk kemi rrugë dalje tjetër.